Çizmiş kakakaylı. Çizmiş kakakaylı. Çinci vogel pildin anna be be. Ya be. Bovala. Ya be. Ava ava ava. Siç tvom francezet. Komile stupid se mond. Çfarë dashnie më si ku kam faktu në për dashni, unë me metan ata u kostitel cva hotele, restorane që kam s'kam fakt fare për dashni. E që ata pedin ti me kënë me mështëria? Pa te me mështëri, me kënë tjetër. Po bur, këta njerës të malit, kur të ngrihen, e dyri sa të shkrihen. E të parë zotën më sëmë fëllë mua life, ma mirë se si ju ka të nardë, vishtrupi ju punën ju, trunin e ngrin e keni.